Që mendim keni për lobimet të ruse në Partinë Demokratike? 500.000 dorë. Partia Demokratike nuk ka si lidhe me Rusinë, jeni të bindur. Po lobimet? Partia Demokratike tash nuk ka asnjë lidhje me Rusinë, Partia Demokratike është e lidhur me Perëndimin, është e lidhur me partnerët tanë strategjik dhe kjo është e sigurt. Çfarë mendim keni për lobimet ruse në Partinë Demokratike? Unë kam vetëm një mendim që Partia Demokratike duhet afrohet me Perëndimin dhe duhet sa më tepër t'i largohet historisë e errës të lindjes. Ju i besoni domethënë këto akuzë? Nuk i kam vënë ndonjëherë në dyshim Departamentin e Shtetit. Zoti Saliani, ç'mendim keni për lobimet ruse në Partinë Demokratike? Ndim të keq shumë. Zi, s'pare njëherë nuk ka një lobim rus në Partinë Demokratike. Mund të ketë edhe përsa i duhet të shkojë deri në fund, mund të ketë interesa personale dhe në një që mund të ketë përfituar personalisht. Asnjë në Partinë Demokratike, asnjë antar i thjeshtë, jo me drejtues i saj politik, deputetët nuk ka asnjë diskutim që nuk kanë asnjë dieni, sepse di dhe personalisht që nuk kam asnjë dieni për këtë çështje. Dënojnë çdo ndërhyrje të huaj, po sidomos ndërhyrje ruse në punë të Partisë Demokratike. Partia Demokratike është një parti e ndërtuar me vokacion perëndimor dhe euroatlantike dhe çdo përfshirje në këto lojra ndaj jo vetëm ndaj Partisë Demokratike që është bërë një dëm jashtëzakonshëm nëse kjo do të vërtetohet çështë e tillë, por çdo antar i Partisë Demokratike do të ndiejë i neveritur nëse para ruse apo çfarë lloj ndikimi rus mund të ketë pasur, po themi edhe ndikimin më të vogël në çdo lloj përfaqësuesi të Partisë Demokratike. Kjo është një çështje që është publikuar dhe më parë dhe unë e di që zyrtarët e Partisë Demokratike që nga kryetari Basha kanë dhënë sqarime shëruese për këtë. Shëruese për këtë çështje. Kanë dalë prova të tjera? Nuk ka dalë provë tjetër. Ky argument është përdorur vitë më parë dhe e di që kryetari i Partisë Demokratike atëherë, Zoti Lulzim Basha, ka dhënë shpjegime shteruese